ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਨੀ ਹੁਣ ਮੈਂ Atëherë, ata që na ndjekin nga ekrani që e shohin për herë të parë, ne të dy jemi të lidhur në grup me regjinë. Regjia na pyet nëpërmjet emotikon, nëpërmjet smileve dhe ne duhet të bëjmë një llogar kush përgjigjet sakt për ata çfarë do thon ata. Mund të jenë këngë, mund të jenë filma, mund të jenë show televiziv, ata do na thon titullin e kësaj gjë. Jemi të qartë? Okej. Okay. Okej, okay, në rregull. Me ty s'po bëj ato lojra që bëjmë zakonisht të tipit me vëbase se jeni grua e martuar ju, edhe ju njohim dhe Zagonisht të mund do të zhvisheni apo bëjnë shumë gjëra, oh, por jo, nuk dejte. Deri këtu, ha? Jo, nuk dejte. Kjo s'është late night show. Nuk dejte, jo. Kemi kalur, gjithës që kemi kalur djetën. Hajde, fillojnë. Okay. Jemi gati regjia, fillojnë me të parën, pa unë burko. Gati, gati. Gati, po. Hajde. Wow. Bravo. Bor, binte, bor, jo, shpravët, shpravët. Aha. Frozen, jo. Frozen? Jo, me që ka të borën, Frozen. Këng, jo, s'esh Frozen. A më që ti ke kalama? Unë s'kam filluar akoma. Unë jam të... Akoma të ta, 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 jam ato. Jam të një nukat akoma, unë. Binte, bor... E, kaloj e këtë, se nuk e gjim dok. Binte bor Frozen, prale vjetër, bora, bora për mori male, të mërzi, qau, që është kjo më kurçante bora? Kurçante, kurçante... Ma së më vjen gjë. Bora. Prale vjetër. Jo, s'ka lidhe kurçante, kurçante. Më fali, qante, qante, qante. Okej, okay. Nuk e, në jep një ndim se gjendë, jo, e kuptova që jo. Aku, në jep një ndim. Po bore, bora vesh pra, e kuptuam që ishte bor. Bor, është film vizat i mor. Bor, bor, bardha, dhe, shta, gjugjat, jo. A te tha dhe aji, por bardha dhe shta gjugjat, ku shu edhe sakte, imi apo e hamit? E imi a kam përshtypen. Turi, 1-0, yes! Kalojm të kyta, 5 do pëm gjithsej. Okej, kalojm të kyta. Duhet e plot, duhet e plot, 1-0. Po po, normal. Mirë, e gjitha dënimi që doja po fitova unë. E gjitha, doja një dënim shumë bukur. Hajde, po fitove ti do me japësh dënim mua. Jo, kalojm të kyta. Unë nuk besoj, po. Film. Makin me nerva, jo. E kuqe. Ua, një makin. Shami kuqa. Ue, gjeti më duke tami. Bravo, pas të purjës! Bravo! Bravo, po unë sa i pjotë në shami kuqa, pali dhe farë. Bravo, Ami. Okej, okay, barazim. Barazim. Ku shkon tre fiton? Bravo, Amarda. Bravo, Amarda. Okej. Okay. Bravo. Aha. Kjo është për... Pa, pa, pa. Dhe diun. E, gjeta më duket. Më duket se e gjeta. Po e shkruaj, po, më po e shkruaj. Jerusha? Bravo, Turi, 2-1 rezultat. Yes, shumë e thjeshtë. Okej. Okej, bravo, Turi. Okej, kalojmë. Këngë. Qatë, dytë, qatë, dhe... 300, qa shkjo? A, 2! 300 dele... 2 dele... Si e ka më 2, 300, jo 300 dele më, 2 dele... Si e ashtë? U, 2 dele... 2 dele... 300 pare, po po, e më se nga troba, 300 dele bëra... Gjecë kjo! 2 dele, 300 dele, 200 pare... Oke, hej, barazim, nuk kam qenë njerë ka shkesh, ja? Oke, e fundit kjo. Kush fiton këtë, fiton gjithë lojën. Jemi barazim 2-2. Film. Që shkjo më? Mu... Mu t'i kush? Mu së vjen gjë. Na jep një ndimër, se kjo shenja është shenja e sh... Kjo shenja e keqe. Kje përpa tipit kak? Po kak? Dhe një balerin që kërcen? Kak me balet, balet me kak, që është? Asi ndim nuk kak? Da jeb një ndim, ore. Sa ndim fare? Pis... Pis...
Pis balet. Shumë pis. Dirty. Dirt, duhet jetë anglisht. Dirty dancing. Po shumë. Dirty dancing. Dirty dancing. Dirty dancing. Yes. Ai duhet jetë. Ja, pra. Një duart rëkitje. Ka fitoj. Okej. E gjeta dënimin, do bëj një dënim shumë të bukur. Ha, e këmë mua, po e gjeta. Që tani, se më këndat së mojë, jo nuk të kare. Mirë, te kamra atje, dhe i thua Shuelit, një deklarat të bukur, po të bukur, të bukur, këshu si që bënd ti në kurjek jashtë kamrave fare, dhe si i thua ti me shumë dashuri dhe i tojë, që kur të rritet, ta ke dhurat për mjeqë. Po, mama, Joeli, afro pak, afro. Afro? Afro në që kamrë një mua? Po, se këtu, ha, këtu, ja të kjo këtu. Joeli, mama, po që mamën? E, tërde, soja dhe të trinë! A marrë da tos nga me duar tërkitje! Aleminiri! Dancing with the Stars, të ndëruar nishtë, te edhe në ardhme, vetëm Revizion Plus, spektakli është i garantuar, dhe kjo është televizioni që nuk ju lëtë të merë në frymë. Nga e ëna, deri të djelë, nuk po shkojtë e pjesë...